Miqtë e mi, mirë dita dhe mirë se erdhët në transmitimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku ditën e sotme në këtë studio do të rrëfehet një 35 vjeçar. Babai dy fëmijëve, ai që e bëri prind për herë të parë, sot vuan pasojat e një zhvillimi dhe një prapambetje të vonuar mendore. Këto dhe shumë detaje të tjera të familjes Çapja nga Elbasani do t'i ndjekim hap pas hapi ditën e sotme nëpërmjet rrëfimit të babait të dy fëmijëve. Menjëherë mbas djalit ka ardhur në jetë edhe vajza. Ndjekim materialin e përgatitur nga gazetari Fatmir Popja dhe rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë në këtë studio. Sot në studion e emisionit Me Zemër të Hapur do të rrëfehet Sulejman Çapja, baba i dy fëmijëve, i cili prej më shumë se dy vitesh po ndeshet me indiferencën e shtetit. Sulejmani ka ardhur të bëjë apel për ndihmë, pasi djali i tij i madh vuan nga prapambetja mendore dhe ai ende nuk ka arritur dot të marrë kempin. Vogëlushi trajtohet vetëm me terapi. Familja prej kohësh ndeshet me probleme ekonomiko-sociale. Vetëm njëri nga bashkëshortët punon, pasi tjetri duhet të kujdeset për fëmijën. Valentino nuk e pranojnë as në kopësht për shkak të problemeve që ka. Ko më parë, Sulejmani e shtroi të birin në Tiranë, por komisioni nuk i aprovoi kempin. Babai i 35 vjeçar nga Elbasani i është referuar emisionit për të kërkuar ndihmë. Emisioni Me Zemër të Hapur i është drejtuar institucioneve, konkretisht Shërbimit Social Shtetëror, për t'i dhënë një rrugëzitje kësaj familje. Prindrit prej kohësh i kanë humbur shpresat pasi është mbyllur çdo derë. Cilat janë problemet dhe ku është trajtuar djalë gjatë kësaj periudhe? Ne ta dy jam tjera me shonin. Ai thonë, jo, ai kupton, jo do shpreh. Ai nuk shprehet. Sa shprehet mirë, hajde, apo nuk shprehet. Ai tani ka vazhduar të shpreh fëmia. Të shpreh nga iPhone, nga kështu, se s'kupton të fare fëmia. E kështë kështë farë fëmin tim. Ai nga vetë flakën, ne i thashë mos, Valentin, ai prapa shumë. Ka fshë të gjishtë, ati e shumë në vreku ma dhe ba. A shkon të qindra ku trajtojnë fëmijët? Shkoj, shkoj, ati që më qunim për e mu, në gjë javë, që në delë ka pushim, në gjë javë që më atjene qunim, të ai nuk ditë të shprejt të fëmijët, në zikë të tregonte. Edhe unë jam shumë knashim nga jo zonja, terapista se që më qunim, s'mundën do të pa punë. Qunis mama është mund të atje se ka dhe kopësh ati ka e kuponoj, nuk e manë quni. E kam shumë probleme me quni, se manë. Se dhe mashin quni ishi mirë. I këshim si familje, ne, mere dhe burë me vetë, në punoshim ane. Indiferenca e institucioneve ka bërë që ky baba të vinë në këtë studio, jo vetëm për heqen e kempit të birit i cili është vetëm 5 vjeçar, por edhe marrjen e kujdestaris nga ana e nënës si e vetmja që në çdo moment të ditës 24 orë në 24 është në shërbim të birit. Dhe jo vetëm, sepse në këtë familje ka mbritur mbas ardhjes në jetë të këtij 5 vjeçari i cili ka këtë problematik, në jetë edhe vajza e cila është aktualisht 3 vjeç dhe çifti Çapja përballet me këtë vështirësi dhe me këtë indiferencë jo vetëm të institucioneve, por dhe të shoqërisë. Dhe kjo e fundit, indiferentizmi i shoqërisë është akoma edhe më i dhimbshëm. Me mua në studio zoti Sulejman Çapja, përshëndetje, mirë se erdha. Do të flasim hap pas hapi për problematikën që e shoqëron familjen tuaj, që përpara 5 vite e pak muaj, sepse vetëm në shtator të këtij viti djali juaj bën 6 vjeç, apo nuk është kështu. Do të flasim për prapambetjen mendore, si e prisnit ju si fëmijë e parë të martesës tuaj, të familjes tuaj, ardhjen në jetë të voglushit, si u përballët me këtë vështirësi, por do të flasim edhe për kushtet tuaja social ekonomike. Do të flasim sepse motra juaj nga Italia ka qenë personi i cili ka besuar transmetimit të emisionit të Me Zemër të Hapur dhe ka sponsorizuar udhimin tënd nga Elbasani në Tiranë dhe nga Tirana në Elbasan. Për këtë dua ta falenderoj zonjën. Për shumë gjëra vetëm për këtë. Për shumë gjëra mbështetjen kryesore ke motrën tuaj. Mirë, do flasim pas pak me të gjitha vështirësitë që përballet familja juaj. Avokat në këtë studio është zoti Aleksandër Ndreaj, përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se gjetëm. Për krahati psikologu Eduard Tafe, përshëndetje Eduard, mirë se erdhe në këtë studio, psikologu joni i përhershëm dhe përball jush avokati opinionist Det Guri. Përshëndetje zoti Det, mirë se erdhe në studion e emisionit tonë. Mirë se gjetëm. Unë dua nga një fjali paraprake në lidhje me fenomenin përpara se dëgjojmë edhe këtë 35 vjeçar. Përpara 5 vitesh është përballur me sfidën që ndoshta ndonjëherë të sjell jeta, të sjell Zoti, por gjithsesi të gjithë bashkë mund të bëjmë të mundur edhe përballimin e kësaj sfide që është ofruar familjes Çapja nga Elbasani. Me të tilla vështirësi në zyrën tuaj avokatore zoti Aleksandër, si përballeni? Po, ndërruar, rastet konkrete dhe fatkeqësitë si të rastit të familjes Çapja janë fenomene që janë të vazhdueshme, që janë përhapur shumë
kohët e fundit dhe vitet e fundit. Këto mbase janë dhe si fenomeni natyrës, ose kimikateve, ose ushqimeve, produkteve, ose edhe mënyra e trajtimit të shtazanisë zonjës, ose të grave në rastet në përgjësi. Duke qënë se këto fenomene janë evidente dhe janë prezent sot, kemi një indiferentizm total, qoftë nga pushteti lokal, qoftë nga pushteti qendror, qoftë edhe me ndryshimet që ka pasur Ministria e Drejtësisë duke vendosur dhe mjekët e familjes, të cilët nuk i orientojnë, ose me politikat e saj shteti do të bëje Ministria e Drejtësisë do të bëje sensibilizimin e njerëzve, duke qenë sepse në rastet konkrete do shkojnë fillimisht ke mjeku familjes, pastaj të njekin procedurat në vimësi, sepse është mjeku familjes aqap, kartelen e parë, pastaj i drejton drejt spitalit ose spitalet më specializuar dek mjekve për katës që merren për sëmundje të ndryshme, që rast konkret dhe për sëmundjen e djalit të zotit Çapja, do të ishte ai i pari që të jepte direktiva dhe ndjekjen e procedurës. Duke qenë se rast konkret poliklinikat që janë kthyer sot në punën e tyre, edhe pse bëjnë punë mbase në zonën ku banon familja Çapja, mund të ketë ose mund të sketë, pasi po lëvizin dhe po emigrojnë gjithë mjekët, siç po shihet tokat e fundit drejt Gjermanisë, dhe mungesa e mjekëve sjell dhe angarin dhe mos informacionin nga njerëzit, nga populli në rast konkret. Pra institucionet e lëmë vetë qytetarin tonë ju të përballet me burokraci që vjen vetë nga të institucionet të shtetërore dhe jo të ndiqen zinxhir nga halka e parë deri në halkën e fundit. Falenderoj avokat për të kaluar pikërisht edhe tek Eduardi, rolin kryesor të cilin ai e ka peshën më të madhe në këtë emision në sot. Ju keni lexuar diagnozën, Eduard. Megjithatë, flitet edhe terapia që mund të ndjekë kjo familje, për kushtet e cilës ne i pam, do flasim se çfarë përmban terapia në vetvete, por fillimisht do doja të dija sa e rëndë është diagnoza e thon përballë një babai 35 vjeçar. Tani diagnoza. Por edhe një audiencë të gjerë që duhet marr një informacion. Diagnoza për hir të vërtetës është e rëndë, sepse është prapambjeti zhvillimi mendor dhe gjuhësor, prapambjeti zhvillimi mendor tregon deficit intelektual që ka fëmia. Dhe kjo është shoqëruar domethënë dhe me deficitin gjuhësor. Tani për të shpjeguar të dyja. Deficiti intelektual e bën fëmin të paaft jo vetëm nga pjesa mentale, por bën të paaft domethënë edhe nga pjesa gjuhësore, nga pjesa shoqërore, nga pjesa sensoriale, sidomos sepse fëmia nuk ka asnjë lloj ndërveprimi të paktën domethënë edhe me veten dhe me familjen. Dhe me këtë duhet bërë një punë tepër e madhe. Edhe kërkon një punë specifike të vazhdueshme edhe nga specializantë dhe profesionistë shumë të mirë. Tani, në momentin si diagnostikohet, në momentin e parë që fëmia shkon tek profesionisti, ai bën një test standardizuar përpara dhe deficitin intelektual që ka fëmia, sepse dhe ajo ka ndarjet e veta. Aty pasaj identifikohet, sipas vlerësimit, bëhet edhe ndarja. Duke qenë se i shtuar dhe gjuhësor, këtu kemi dhe rekomandim që fëmijës i lejo të ndjekë kopshtin. Pa ma, kjo është një punë shumë e madhe që duhet bërë, edhe një kombinim i disë mësuesit që në qëfë se të këta kanë rekomanduar një kopësht privat apo shtetërorë, duhet ndiqet, sepse të dy institucionet kanë dhe psikolog, kanë një përgjegjës shëndetit mendor, dhe duhet ndiqet mi disë mësuesit për gjithë fëmijët edhe një punojësit që është lëna pas a fat për këte fëmi, që të ndiqet dhe të kombinon të dyja palet për të arritur, për të bërë, domethënë, pak progres tek fëmia, sepse ka probleme të nxënë. Unë bisedova pak me Sulejmanin, që fëmia ka vështirësi në gjithë hapësirën kognitive të tij, në të kuptimit, në të kthyerjet përgjigje, në të lexuarit, në të shkruarit, janë gjithë pjesët e cilat duhet punuar shumë me të, që ai të arrijë sado pak për të bërë pak progres. Mirë, nga diagnoza do flasim me detaje pas pak, pasi ta kemi dëgjuar babain se çfarë mund të bëhet konkretisht për rastin e djalit të zotit Sulejman, a duhet ishin këto ndërhyrje për para moshës që ai ka sot 5 vjet e pak muaj, sepse vetëm në muajin shtator të këtij viti ai mbush 6 vjeç. Megjithatë, me avokatin, me zotin Det Guri, që është edhe opinionisti jon, do të flasim pak për indiferencën jo vetëm shtetërore, por të institucioneve konkrete, por njëkohësisht edhe asaj shoqërore. Stigma në shoqëri e këtyre familjeve, të cilat kanë ato kushte që ne i pam varfërim, por përposht kësaj kanë edhe një fëmijë i cili ka dhe këtë diagnozë dhe ne i dimë që stigma të tilla në popull nuk është lehtë, edhe ti ka përcesh për shkak edhe të mentalitetit kulturor që ne kemi. Atëherë, ne dëgjuam që rast është për të ardhur keq në një qytet
Ndër kryesore si Elbasani, shumë afër Tiranës, tani më është rrëth 20 minuta, jo më shumë, ndodhin këto fenomene që një print ose dy print ose çdo njeri mundohen të vinë në përmes një televizioni apo një media për të ngritur problemin e tyre për hallin e tyre që kanë. Pra është shumë me e keqardhur gjendja që në opinionin dhe në funksionimin e administratës tonë, qoftë tetore, qoftë edhe të shoqatave të tjera, që këto nuk bëhen publike dhe nuk trajtohen me të, të cilin meritojnë. Pra, ju thoni avokat që nga njësia administrative e banesës dhe i lagjes ku ato jetojnë, në lagjen 17... Në lagjen Skënderbeu, pra në lagjen Skënderbeu, një lagje shumë e dëgjuar dhe populluar në Elbasan, njësi administrative, punonjësit social nuk e referojnë në institucionet të tjera rasti. Ky është problemi. Megjithatë, legjislacioni shqiptar ka parashikuar dhe legjislacion të veçantë për këtë. Po kështu, nuk po i futem shumë legjislacionit, ka legjislacion shqiptar dhe për këtë, është dhe konventa e të drejtave të fëmijëve. Të me pafësi të kufizuar, ku shteti shqiptar është pal e kësaj, e cila e sankcionon, jep sankcione në mënyrë të detajuar se si duhet zbatuar, kush duhet t'i dhënë nima, kush duhet janë persona që duhet japin kontributin për këtë fëmijë. Për këtë fëmijë dhe për çdo fëmijë i cili ka aftësi të kufizuara. Por si duket, një pjesë e madhe nuk vend u i gjerë fare për atë punë dhe nuk merën shumë. Të futemi tek ana mjekësore. Tani, zotëria tha Sulejmani që ne kemi vizituar, por nuk i kanë dhënë kempin, nuk i kanë dhënë këto njërë njërë. Këtu ka një problem të madhë, edhe shoqëror, edhe ligjor. Sepse administrata, çdo lloj administrate, duke përfshirë në të gjitha instancat, në qoftë se organet mjekësore nuk japin dritën jeshile, ka një problem sepse nuk mund të sarësh në asnjë mënyrë tjetër, por kanë të drejtën e ankimit, siç është rruga gjyqësore ku mund mjekësisë ligjore mund të përcaktohet dhe duhet të përcaktohet nëse nuk ka, nëse kanë ndjekur të gjitha rrugët dhe nuk e kanë zhvilluar, nuk e kanë zhvilluar ta, është i vetmi organ mjekësie ligjore e cila ajo do përcaktoj. Por ka edhe një anë tjetër morale e shoqërore, shumë të madhe, ana ekonomike. Sepse zotëria thotë ka financuar motra ime shumë mirë. Për të falëruar, për të udhëtuar ose për një gjë shumë të vogël. Dhe ndoshta zotëria s'ka mundësi për të paguar as taksën e asaj kërkese, që është një taksë simbolike, por e ka një taksë, dhe ajo ka një taksë, çdo gjë është e pamundur në këto kushte, për mua bien barra dhe pesha kryesore e kësaj që ishte bjen mbi administratën vendore, pushteti vendor, komuniteti vendor, duhet jetë më gjendshëm dhe duhet jetë, për mua, duhet jetë më ndjeshëm që t'i bëjë sa më shumë publike dhe të jepet një ndihmë sa do vogël ekonomike. Imagjino, do më thënë, një 35 vjeçar i cili kërkon jo vetëm të tregoj historinë e tij në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, por edhe të ndërgjegjësoj nëpërmjet kësaj studio dhe këtij televizioni, pikërisht institucionet shtetërore të cilët i kanë hequr kempin djalit, apo nuk e ka marrë kur djalit, do ta mësojmë vetëm pas pak nëpërmjet zotit Sulejman, dhe jo më dëmin që këto institucione i kanë shkaktuar ligjërisht, emocionalisht, psikologjikisht, ekonomikisht kësaj familje duke mos e pajisur me kem ndër vite, të ngrejë një padin kundër këtyre institucioneve dhe bëtë shumë mirë zoti Det që e prekët në fillim të këti emisioni dhe në fund do të bëjmë edhe një debat apo bised për gjitha ta që në ndjekin në transmitim të drejt për drejt që i kanë mundësit ekonomike dhe dikush në qofë se i ka penguar dhe duhet marrë një dëmë shpërblim për t'i paditur këto institucione që nuk e kanë kryer detyrën si që duhet të ndjekin pikërish sugjerimin që ju that pak më përpara. Për ta njohur nga afër familjen Çapja dhe zotin Sulejman së bashku me bashortën dhe me dy fëmijë. Zoti Sulejman, përpara 5 vite gjysëm ju jeni bërë baba për herë të parë. Po. Si erdhi në jetë fëmia? Ishte një fëmijë i planifikuar nga ju, ju i planifikuar me dëshirën e të dyja palëve? Jo, fëmia nuk ishte planifikuar, po erdhi si gëzim i parë, domethënë. Edhe ne doshim si të parin, domethënë, ne doshim çun, sa nga gjithë 3 ditë e dëm çun, e dëm çun.
Zoti na dhe qonë. Nga tanis nga fillimi... U prit me gëzim edhe pse e pa i planifikuar si fëmijë, ju vërtet e doni të seksit mashkull, fëmia parte ishte djalë, kjo është shumë paragjykuese në fakt, nuk ka rëndësi se si vjen fëmia në jetë, sepse Zoti vërtet ju ka plotësuar dëshirën, por ardhja në jetë e djalit nuk ju ka plotësuar emocionalisht, nuk ishte ai djali që ju mendonit. Pse e pa planifikuar si ardhje në jetë një fëmije? Ju kërkonit në atë kohë të rinit pa fëmijë, derisa sa të kompletoheshin ndoshta edhe nga ana ekonomike? Pse i pa planifikuar? Po, dhe shi si gjithë tjerët, kur menoshin dhe me dhe të emigroshin të dyja, pas dhe ishim një punë njani, punë tjetër, të rëvulloshin diçka. Po, zoti dërshë lindi qoni, Valentina dhe... Kush ja vuri emri? Emri në vuri nipi qoni motrës. Djali motrës, prandaj i ka që lidhur me motrën. Apo motra më mirë është shumë e lidhur si halë me djalin tuaj? Jo, motra Italisë, motra Greqisë, motra Avrovës. Motra tjetër. Edhe nuk e prisha, se unë së kanë vanje më për vetë, edhe vunje dhe e pranova. Suleman, të flasim pak, ju thatë erdi si një fëmi i pa planifikuar, me gjitha të ne dëshironim shumë një fëmi, por kërkonim të emigronim, apo të gjenim një pun njëri apo tjetëri. Si u martuat së bashku me zonjën, pa e pasur këtë ekonomi, pa e pasur një pun të sigur të otio së bashkortja juaj? Si e kryuat familjen? Ne e kryuam familjen, me thamë u prezentum, u pëlqyën. Në atë kohë nuk punon të asërja së tjetëri? Në atë kohë punoja unë, punoja ndërtim. Vetëm ju i punonit në ndërtim? Vetëm unë punoja ndërtim. Nuse arrinë të shpisë, gjithë nuse të tjera, se nuse rejtëm edhe bëndë të punë të shpisë. Arrinë të edhe. Jo, nuse të tjera... Unë punoja ndërtim. Zoti Suleman nuk është se rinë bëjnë punët të shpisë. Në qofë se ka një punë për të punuar, punojnë? Pa, punojnë. Punojnë. Ju vetë keni tentuar ndo njerë të emigroni, duke qënë se po përmënd motrat të cilat janë Greqi, Itali? Unë kam dy motrën Itali, dhe ato më prunë do me thane letrat ku banonin, si punë garancije për të emigru atje, dhe masët a e dëshkonin për Gjermani, për Brazil. Se këtu nuk e qashim do të... Ka qenë ku kemi pas 7 zënë më gosën. Ka qenë ala, nuse me ala 7 zënë, po. Ka qenë më 7, edhe në akëthin durës, Në e këthën se ke nusën shumë, dhe me gjeni shtazën një e që ashtë i muaj dhe me thanë që... Që nuk përbalon të do të ustimin, apo edhe qëndrimin në përkemp. Pra, ke tentuar të bësh edhe eksodin, apo jo? Po, po. Të emigrosh? Unë njësa përkemp motre që të rrje të sakoatje, dhe kjo ishte edhe me thanë dhe fillim që të emigroshin, si gjithë tjere t'i këshim të mërshim si që kam vajtë gjithë në familje, dhe përshkojnë mosh 5 dita, mosh 3 dita, Je shofruar ndo një vënd pune, ka dashur të punoj ndo njëherë bashortja për para se të lindë të djalis, në bas lindjes djalit do flasin për problemin që e shoqëron djalin tuaj, që ka pa mundësi zonja për të punuar. Jo, për para nuk ka pas mundësi punuar. Nuk ka pasur mundësi. Nuk ka pasur, vetëm unë kam punu. Keni kërkuar punë për zonjën dhe nuk ka pasur, apo nuk e keni kërkuar asë njëherë dhe... Ja, nuk ka pasur punë fikse, i qikë tu, i qikë atë jadë, ma si gjithë shqiptarë. Êshtë munduar, do me thonë, punoj, po me periodat sa Fakti që imi të lidhës dhe që i kemi dhe gocën, një vetëm qunin. Në kopë është një anin, pas të i marim tjetër që më të repi, mas të repi e vërë marim gocën, vim të 2-3 e shpita, në thana dhe nuk kemi mësi. Kuptoj. Ju vazhdojnë të punoni, besoj Suleman, apo jo? Unë vjetë më mori ke motra madhe që më ka ndimu më të letrat në shumë gjana. Punova një muaj gjysë në zezë në Italia dhe më vajtë dorë që Bleva të dygjana shpirë, dhe levatrisje, me vëllove diçka pohër, po. Pra, me një muaj gjysë më punë në Itali, ti ke përbaluar gjithë jetën më pas. Ska po përbaluar. Mirë. Zotë Suleman, më banë mund ditën kur lindi djali? E majme të mund ditën kur lindi djali si sotë. Djali ka lindë ditë djele, me datë 1 shtator 2013. Edhe një natë para, nusja, do më bëllë të diçka aty ke magazaja, një derë, po... Me thanë, menoj se ishte ledhë aty u këputë. Këputë, me thanë, nesëmën, kemi shku në Elbasan pediatria, atje ishën të transferu këtëre pediatrieri, ke mërtenitet i ri, sa e vjetra isha shkataru me fare. Ke i ri, ju pas taj në thanë, shikonë, nuk kemi gati aparaturat gati, qojnë në Tiranë. Dhe mjeku më tha, është përkaj sa është i hershëm, këj fmi, ma mirë, shikonë, bani fmi tjetër, se dhe ketë probleme gjithë tjetër. Si kishit bërë kontrolët gjatë 9 muajve të shtatë zanis? Po, i kishin bërë privati, me dhekë, ego. Dhe nuk ishte vërrez, gjë nga zhvillimi idealit? Jo, si gja fare. Ju nga Elbasani erdhët dhe lindët në Tiran? Po, ke brulli, ke koqë gëzhin.
Po, erdhët në Tiranë. Në momentin që lindi dhe ju dhanë, besoi stafi mjekësor dhe lajmin e mirë që erdhën ju, që aty u vure se çfarë kishte ndodhur me djalin? Nuk më thanë gjë fare. Nuk të thanë gjë, ishte një lindje normale? Normale, po vazhdimi ka qenë pak me vështirësi. Pse vazhdimi me vështirësi? Vështirësimi ka qenë pak me vështirësi, se kam futë disa herë gjak, se më thanë, ka qenë shumë i vogël. Shumë i... Pra, lindi në muajnë e 9 të 7 zanisë nënës? Jo. Jo. A pa, ka lindur? Pa vajtë mirë ke i 7. Pa vajtur mirë të ke i 7? Pa vajtë mirë të ke i 7. Pra, edhe procesi lindjes, pas ka qenë i vështirë, apo jo? Po. Sa ko keni qëndruar në spital? 3 muaj. 3 muaj, deri sa uri më këmbë? Kërë këmbë nusja dhe që unë ju ba pak më mjera në vësa. Qëfar ju thanë mjekët në këtë periodhë? Në këtë periudhë... Konstatuan diçka në lidhje me... Jo, mjekët e maternitetit, jo. Ishe një fëmi... Ka pas probleme gjatë ditëve të parë, mujt parë. Të peshës. Të peshës, edhe... Zhvillimit organeve... Organeve jetës, dhe me thanë ka pas probleme, se kanë varë oksigen edhe gjak disa herë, edhe për këtë gjak falendarë se kanë qenë shumë kujdesu. Por gjatë tjetër nuk kam thanë për vazhdim. Dhe kërë kam ka për momentin që Quni ka pas probleme, ka qenë ke 4 vjetës edhe vetë nuk e pranoja. Se shkoja shokët që flisëshin bashkën, kë nuk flisëte mirë. Pra, ju e keni kuptuar vetëm për para një viti, apo jo, Zoti Sulejman? Edhe qikë më shumë, po nuk doja dhe me thanë të shokët se kësha frikip një lachë, një gjarë. Qëfar të tremte? Po që dhe kishe probleme dhe me thanë që nuk dhe ishe si tjerët, nuk dhe kishte në rrëshën nga tjerët, edhe kishe... Nuk e pranonit do të ju ke vetja juaj? Ja, nuk e pranonit do të. Që ishte ndryshën nga të tjerët? Nga ta tjenë bindën që shkova, se nuk do e shkoja aske kombinatë. Kushtë ka bindur për të shkuar të këmjekur dhe për ta konstatuar, se kjo shumë e dhimshma? Familjarët më kam bindë, që kjo do të pa, do të kontroluat, do të i bimë mrapa. Unë i kam thanë që me kohën, dhe zotit, dhe vazhdoj, dhe rekuperoj si gjithë tjerët, po rekuperoj me shumë nga dalëse. Banë gjana që qënë ke pikat zero. Ti ke i vite gjusë dy vjetë që qënë terapi, ka momente që i harron, në mundash dhe në rrugët e banë dhe urinë në nevojën e të rashtë në brejta, pas të që s'ke që i banë dhe i kështë të ndrashtë. Pra, edhe nevojët personale a i nuk është në gjëndje, ti krye edhe pse është 5 vjetë që i gjusëm? Pa, i shumë dhe me thënë, ka me hope këtë gjë, nuk e ka... Pra, luftën fillimisht të Zotit Sulejman ju e pas keni pasur si prind me vetën tuaj, për ta pranuar atë që ishte ndryshën nga të tjerët. Sa po ma tha dhe shumë e rëndë kur e digjon në transmitim të drejt për drejt. Me gjitha të, konstatimi duhet i mjekut familjes. Pra, kur ju shkonit dhe kryenit vizitat normalet të këti fëmije, nga momenti i ardhjes në shtëpi dhe deri në momentin kur ju vetë e keni konstatuar për ta çuar tek mjeku përkatës. Vetë mjeku i familjes, çfarë thoshte në lidhje me djalin? Kur i bënte vaksinat? Po, tash mjeku... Se duhet ju të ndërgjëjsonin aty, vetë mjekët e familjes, të bënin punë bindëse me ju si prindër. Mjeku më drejtoj për Tiranë, kështë qendër kombëtare e fëmijëve, që ta vlerësojnë që problemi ka dhe që shtë i bishë mrapa këti fëmije. Po, Zoti Dedë, mund të flasë. Po, mund të ndërgjë. Me qenë që na spjegoj këshu, pa qka se nuk jemi specialist të fushës i mjekësis, por me qa pashon, organet mjekësore, si që jam në spitalet, e këto një edhe, pas kanë kryrë atë shërbimet e tyre, pra ka linë një fmi i linjes parkoshme, e kanë majtër në spital, dhe i sa kanë drejtuar, dhe jam i bindur me këto që farë tha Zotëriazo dhe Suleman, që edhe kanë hapur dhe një kartel, pra të fmi, dhe duhet këtë një kartel, të specifikuar dhe detajuar, mendojon, edhe dheri sa e kanë tuar tek në Elbasan të mjeku i familjes, se kami duke që janë prind veti, kemi mësuar dhe ne këtë gjana, e kështu, dhe ata ja kanë dhenë zidhjen e rrugës se ku për shkuar, dheri ku. Por, mu vetë Sulejmani më duket si pak... Sot, mos përfitimi i kempit, avokat është për të diskutuar, a? Me duket pak si... E lënë përgjysëm pra, e lënë qytetarin të përbalët një institucionën. Edhe kjo e sikur është vetë knaqër ose ka ranat klapin që quatë në gjuhën popullore, që nuk ka pas mundësi, kaq mund shkoj, kaq mund bëj, kërkoni një këtu,
Po, jeshtë nënshtruar këtyre gjenave. Nështë përsa i përket, pjesës që nuk i kanë lanë kembin, kjo është komplet, total munges Sëpse, e administratës. Me atë diagnoz, jo vetëm që duhet përfituar kempi, idealit, por duhet përfituar edhe kujdestaria, ne do flasim se kjo diagnoz, kërkon edhe një, ta jap fjalën pas pak, avokat kërkon ndjesë, sepse e kam taksative të dalë në këto moment, në një hapësirë të shkurtë publicitare dhe rikthehem më njëherë në studio. Përbëj ekzaminimin e sëmundjes. Kemi hyrë në transmetim të drejtë për drejtë, unë e lanë shpak çaste për të kuptuar nga plani madh i regjisë, që gjithmonë gjatë hapësirave publicitare ka dhe diskutime në studion e emisionit me zemër të hapur nga specialistët tanë për të marrë disa detaje të cilat më pas i paraqesim dhe jemi transparent edhe për publikun. Avokat, e lanë se më kërkuat fjalën. Tani unë do të shërbej siç theksoi dhe kolegu përpara, theksova edhe në momentin e hapjes së saj. Vetë mjeku familjes, konsultoria pranë qendrave shëndetësore, japin të drejtë, duke bërë në moment që bëjmë vaksina dhe konstatojnë një zhvillim të vonuar ose defekte në pjesën e rritjes së fëmijës, bashkë në veçanti mjeku i familjes do të qojë pranë spitalit të pediatrisë tek mjekët përkatës për të bërë ekzaminime të mëtejshme në lidhje me sëmundjen. Në moment që mjeku familjes është detyruar të vijë në DNI dhe të japë dokumentat për vizitë, sepse tani ka ndryshuar dhe vizitat pranë spitaleve bën me rekomandim nga mjeku familjes, duhet kishte shkuar pranë mjekut të spitalit të pediatrisë së fëmijëve për të bërë ekzaminime të mëtejshme dhe ai do të ishte konsulta të jepte për të bërë çfarë duhet për të bërë ekzaminimet, analizat, ekot të ndryshme për të bërë ekzaminimin e sëmundjes konkrete. Rase mjeku i spitalit të Elbasanit do të kishte bërë ekzaminimin e plot. Ai do të kishte detyruar dhe bërë gati dokumentacionin familjes Çapja për ta quar në kemp. Pra është ky mjek specialist i kësaj fushë që bën dhe dokumenta, plotëson dokumentat për të shkuar ky në kemp. Nuk është asnjë lloj mjeku tjetër, dhe asnjë lloj institucioni që kanë thënë ata për të shkuar ke qendra riabilitimit të fëmijëve për ta nisur në kemp. Është mjeku që ndjek me përparësi sëmundjen që ka fëmia, ai që bën dokumente për shkuar në kemp. Në momentin që shkon në kemp janë mjekë specialistë të kembit që pranojnë dokumentat dhe japin kembin për periudhën një vjeçari dhe sankcionojnë kategoria, shkalla e parë, dytë e tretë. Ja ta dëgjojmë se çfarë ka ndodhur, avokat. Kështu duhet në fakt. Gjithashtu këtu. Po? Në këtë rast, vetë bashkia, siç theksoi dhe kolegu në krau tjetër, ka institucione nuk ka nevojë të dalin në kemp. Mirë, ne kur bën vetëm nga mjeku familjes do t'i japi asistencë për krajin. Ne kemi kontaktuar me të gjitha këto. Tani bashkia mund ta pasojë topin në institucione se s'ka dokumentat. Ka vetë institucionet e bashkisë që bëjnë investigimin në teren të familjeve që kanë fëmijë në vogël. Po ndodh investigimi në teren. Kjo ndodh, po fatkeqësia është e jona sepse referenca punojësi social pra bashkisë duke qenë se ne dim, në thojë sa... Ato poste zyrtare si marim në avokat, ato poste janë politike, janë struktura që kanë qërë militar. Dhe shkojnë qytetarit i këzyra dhe jo zyra në teren, në të qytetari. Tani, unë e shofë rëndonë që dhe në bashkinë e Durësit, që kur shkonë qytetari pret me dit, në radhë bën kërkesa dhe nuk takohet. Po. Lemë në qytet e Elbasanit që kanë të harruar ta që takojnë në të jumbra në bashkisë. Pasi bashkia është një më madhe se sa. Gjithsesi, un kam kontaktuar me të gjitha institucionet dhe më duhet ta jap në fund të emisionit për dëgjuar babait të mirë. Djegur rruga ligjore deri te kempi ose jo, nuk është mjeku. Procedura. Unë mendoj që se mjeku nuk ka kanë ata të kempit që nuk ja kanë vënë kempin se ka shkuar deri tek kempi. Në momentin që shkon deri tek institucioni që ka vënë kempin, vetë Sulejmani deri ku ka shkuar. Se kështu duhet jetë rruga, mirë e thoni ju, por çfarë ka ndodhur me Sulejmanin? Sulejman, edhe njëherë, konstatimin e çrregullimit që ka fëmia jot sot, diagnozën që ai ka sot dhe që e lexoi psikologu jon që në fillim të emisionit Eduard Tafe. Mund të më thoni e keni konstatuar ju si prind apo ka qenë mjeku i familjes për 4 vitet e para të jetës ta konstatonte dhe t'ju binte edhe ju si prind, se ju nuk e keni pranuar fillimisht. Ju vetë tha dhe mua merr dikë dhe dua ta diskutoj me psikologun ton këtë. Atë mekanizmin e prindërve për mos pranuar fëmijë ndryshe nga fëmijët e tjerë. Kush e ka konstatuar për herë të parë? Në të shtëpisë, familjarët. Vetëm ju. Mjeku asnjëherë? Se duhet ta kishte konstatuar mjeku.
dhe pastaj të bënte mjeku punën bindëse me ju si familjar për të bindur çfarë ka fëmia dhe si duhet pranuar. Mbani mend se kur ka qenë para sa kohësh? Që ju keni konstatuar që diçka nuk shkonte? Si e konstatuat ato fillimet e para? Më thuaj pak çfarë kuptuat ju si prindër? Kuptuam se moshës atij ti bashin shumë gjana më mirë më ndryshe dhe pra ishte në moshën 3 vjeç, 4 vjeç? Si ja, edhe në moshën 2 vjeç, 3 vjeç kuptohet fëmia që nuk ka si tjetër. Ka vonesa, ka probleme. Ka vonesa, ka probleme. Pra, jo vetëm artikulimin e fjalëve, që ju thatë ishin fjalët ato që na trëmbën fillimisht. Fjalët e kafshon të duhet, se nuk arrin të shpreshët, drin të përshemë 10 minuta, që të thonë të gjatë nuk e kuptohet, që të thonë të përshemë. Sot, qëfar karakteristika shka djali? Se më thatë është edhe pak agresiv? Djali është pak agresiv, përse se nuk arrin të shprejë atë që do të thotë. Kam goce që kam 3 vjeqë, kam gjusme në moshë dhe fletë pasër si unë, që unë e maja, ka probleme. Më ndoni që djali të ketë një jetë sociale, për te jasaj në familje, pra të dalit, të arktohet, me bashkëmoshatarët, e keni bërë këtë gjë? Unë për deri së arrita deri këtu dalë në televizion, e bërëtëm për të minët i djali që tjetë si tjetë. Se dhe doktoresha... Ju e mbanit izoluar këtu, këtë doja të toja, ju e mbanit izoluar apo? Në djalin, si shtash par, kemi dhe gocën, e qojmë kopësh pa drejkë, dhe në 12 drejkës. Qoj djalin 11, në qojmë mjesë kopësh të ty, qoj djalin 11, kër 12 vi marrë dhe gocën dhe marrë në shpitë të trevish. Po ju më thatë para se tynim në transmitiv të drejtë për drejtë që një sfit më vete ka qënë edhe registrimi në kopësh dhe djalit, Pa, shumë. Nuk ta kanë pranuar, fillimisht. Po patën probleme se nuk e pranoshen, se nuk banë të gjana, urinon të vene pa vene, dhe me thani, nuk shkon të mbajnë se haron, dhe si. Mund të më thoni pak, në bas, sa përpjek është registruar djalin kopësh dhe keni par një lojë përmirësimi? Djali, fillim që e qike vështirë, që të përnon, dhe për kur i thash që unë qunë në ndjek me terapi dhe me thani ke psikologe, që nuk ka agresiv, imi të shika problemet e veta, se ka fëmi që i kanë dhe agresivitet shumë atë madhë. Kjo është i fëmi që i do fëmit, po nuk arrit shpreja dhe se ka problemet e veta. Dhe pas taj e pranun, të shi vazhdoj e të qojnë kopësh, edhe në terapi një kosisht ditë për ditë. Si shko në terapi? Me qëfar të ardhurash? Me të ardhurash që mbulohen nga bugjeti juaj, Zotë Sulema? Po, ne jemi të dy pa punë. Po? Terapin ku shë mbulohen? Ishim me dimë ekonomike dhe i farkua dhe të na e hoqen. Po? Terapin... E keni falas? Po. E keni falas. Keni parë ndo një përmirësim nga kjo terapi? Terapia është që po i banë mirë. Po i banë mirë që... Po i banë mirë. Kush janë përmirësimet? Sa ko ka që e ndjek njërë terapin? Po banë gati 2 vjetë në vëtë. 2 vite që ndjek këtë terapi? 2 vite gjusë po. Në këto 2 vite, kush janë përmirësimet? Po, ka fillu përmirësimet i kje dhe më sanë se... Janë shumë gjana, për momenti nuk vindë gjitha, për shumë. Ka arritur të artikuloj? Ka arrit pak të lidhë dhe lafet, po ka akoma probleme. Ka në akoma probleme, mirë. Si është ky atashime midis familjes edhe terapistës? Sepse gjatë kohë sa qëndronë në terapi, djali? Një orë në ditë. Një orë në ditë. Një orë në ditë, gjdo ditë, një orë. Në basë kësa një orë, besoj se terapisa duhet japë edhe disa detyra për prindrit në familje. Ju i kryeni ato? Po, i kryeni. I kryeni? Mirë, për pare se dalim edhe të problemi kryesor, do doja që jashtë vëmëndis mos të mbetej edhe ardhja një jeti fëmijës së dytë, iniciative jashtë zakonshme juaja për cilë shumë shpejt në jetë edhe një fëmi tjetër. A ekziston të frika e ardhjes në jetë të fëmijës së dytë, se mos ndoshta një janë të fëmijës parë? Keni pasur këto dilema? Po edhe e ke, në më thëmë edhe me nonë. Edhe vajzë ardhe anjete vajzës e pa planifikuar ishte? E pa planifikuar. E pa planifikuar. Ajle ka linë mujtë vetë, mujtë nantë. A shumë mirë nga goja dhe nga shumë shkathët. Si në tyrë shkathët. Si është atashimi midis dë fëmive, vlajt edhe motrës? Krasimi? Jo, dua të themë, si shkojnë ato të dy? Shkojnë, të dy shkojnë, duhen. Shkojnë, lozën, po të si ka një moshë, edhe zhijen shpesh. Djali si reagoj, ose më mirë, si a keni shpjeguar që në jetë do vinte edhe një fëmi tjetër, një bebe tjetër? Ja, nuk e kuptonë të. Nuk e kuptonë të, nuk arrinë të. Po kur erdi vajza në shtëpi?
Momentin e lindjes, si e shikon dhe si ishin reagimet e djalit? Me habitën, besoj se s'ka kuptuar gjë, se ka qenë, çuni ka qenë atëherë 3 vjeç, ka pas probleme më të mëdha atëherë. Atëherë ka pas probleme edhe më të mëdha. Arrini t'ia shpjegoni ju? Po si e shpjegoshin, po nuk e kuptonte domethënë. Nuk e kuptonte. Nuk e kuptonte. Kur ka filluar ta kuptonte? Tash i vonë, nuk u bën shumë, vaje ke 4 vjeç e gjys. Po, 4 vjeç. Përpara një viti gjysmë ai ka arritur të kuptojë që kjo bebe tjetër në familje që tashmë është e rritur, nuk është më bebe, është motra e tij. Ndjejnë dashuri, luajnë bashkë me njëri tjetrin si janë marrëdhënie. Po, luajnë. Luajnë. Po. Vajza që ka një zhvillim normal ndaj vllajit, e kupton që vllai ka disa probleme, arrin ta ta perceptojë të paktën. Nuk e di, po kur thuaj për diçka, më shpejt e kupton goca se sa çoni. Po çdo gjë, është shumë gjana. Po atashimi i djalit me fëmijët e tjerë bashkëfushatarët e tjerë në kopësht, po edhe jashtë kopshtit. Po fëmijët i do. I do fëmijët, do të luajë, do ka qejë domethënë këtë pjesë, se nuk ka fëmijë antisocial, a fëmijë social, po nuk arrin të komunikojnë dhe nuk ka problemet e veta. Po qasja e këtyre fëmijëve të tjerë ndaj djalit tuaj si është? E ke ndjerë ndonjëherë para gjykimin qoftë edhe të prindërve, qoftë edhe vetë fëmijëve? Po hashi çik se ato fëmija, kur fëmija fëmijës tjetër i flet dhe nuk kupton, ai shkon las me fëmijë tjetër se fëmija do të lodhi. Pra ka një lloj refuzimi kur nuk i përgjigjet djali. Po nuk i përgjigjesen. Nuk arrit të shprehë atë që do të thotë. Fëmijët në moshën e atij do të thonë shumë gjana, shohin kukulla, shohin seriale, shohin çdo gjë dhe. Kjo periudhë së kopshtit, çfarë thonë edukatorët në lidhje me djalin? Ishin më thanë kështu. Ri izoluar, ri veçuar, angazhohet me fëmijët e tjerë. Jo, angazhohet me fëmijët e tjerë. Angazhohet me fëmijët e tjerë. Por vetëm në periudhën e kopshtit, në periudhën e lirë pastaj janë fëmijët që mërziten ndoshta paksa, se këtu është puna e edukatorëve besoj në kopësht. Po. Që ka një lloj angazhimi djali. Patjetër. Patjetër. Ju thoni që terapia në këto 2 vite ka bërë disa përmirësime, po me hapa të ngadalë. Kur filluat ju zoti Suleman dhe kërkuat kempin e djalit? Vjet më duket. Po. Datën së majmën ka qenë shkurt. 2018, shkurti 2018-s. Po. Po? Edhe kemi mend të rekomandimit mjekës lagjës, e kemi qukë, se më thëmë mjekë lagjë më thashe, do të qështë ke qendrë rekomendare e fëmive, të vlerësojnë gjenin e fëmis, edhe për menimin tim si mjekë lagjë, tha ky ka nevojt diqet me kemë, plus dhe me terapi. Edhe më drejtoj ke qendrë rekomendare e fëmive në Tiranë, atë e majtëm 2 javë shtruë qune. Qëfar konstatoj vetë qëndra në këto 2 javë që djali ka qëndruar në qëndrë? Po, që ka vones, dhe më thamë, folme dhe... Po, pëse qëndroj vetëm 2 javë? Pëse nuk qëndroj edhe më tepër? Po, se di? A ju rekomandun që, duke qënë se Elbasani shumë afër Tiranës, ju të paktën njerë në javë të vini prangë saj qëndre komtare të zhvillimit fëmive? Jo, vetë në thamë që fëmija është për të ndje kopshin, atje ku banonit e registrolin kopësh, e vazhdoj të qonin kopësh. Vetëm kaqë? Më pas nga qendra kombëtare e zhvillimit ku shkuat? Mjeku i familjes ju rekomandoi në qendër, qendra më pas çfarë ju rekomandoi? Vetëm vajtje në kopësht pastaj? Vajtje në kopësht. Pastaj dalja në kempin e pronë. Po kempat se kur i humb shpresë që qendra kombëtare e Tiranës, po? Është kohë të vazhdojnë në Elbasan të ndiqet për kemp. Me është sfide pa mundur. Ju se keni marrë kur, asnjëherë kempin? Ja, ja. Te i mundërhyja. Po, po, avokat mundërhyja është pa tjetër. Në lidhe ke qendra kombëtare, që keni quar 2 javë, kush e ka vizituar, mjekët apo psikologët? Mjekët... Se s'po kuptoj diçka, se duke të thënë që duhet të shkojë në kopsht, dhe të vazhdoj shkollën, se ka zhvillim të vonuar, i bje që kishtë takuar psikolog, jo një mjekë të mirë fillt. Se do të kishtë të dhe i laqe, mund kishtë të thënë, ka zhvillim të vonuar, ka dëmtim të trurit, të pjesë të ndryshme që nuk funksionon, sepse vjen nga truri e gjitha e lidhur këto, ndjeshmëria e tij, agresiviteti, do të kishte dhënë mjekimin. Dhe janë po këto mjek që bën dokumenta që shkon në kemp. Rasti nuk ka qenë mjek i mirëfill, këtu vjen dhe gjithë
hëngaria më vonë që ti s'ke marrë këmbin. Fakti që qendra kombëtare e zhvillimit e ka çuar në një qendër në Elbasan ku tani qendra qendra për të marrë fonde nga ministria ose nga banka botërore për të bërë rehabilitime për pasur numrin e fëmijëve me autizëm të sëmurë dhe për të bërë show në formë tjetër mund ketë, por mjek të drejt për drejt, ne flasim, që nga koha, në gjëna moshat 4 muaj, 6 muaj, mjeku familjes, basë për konsultorën, du të kishim bërë examinimin, se kanë bërë mas 4 vjetë e gjysë, pra të thotë, 4 vjetë ta mjek kanë fletëgjumë dhe nuk e kanë në dhere, se kjo fmi është për probleme që në momentin e lindjes. Dhe kjo që nga momentin, fmija dhe të kishtë bërë 6 muaj, du të kishtë dalë në kemë. Pra, mjeku, specialisti fushës që meret me këtë lloj sëmundje, do të kishte bërë dokumentat për të qenë në këmp. Është ky mjek që ndjek dhe është ky mjek që shkon pranë kempit dhe mbron këtë epikris. Po. Qendra ku ka qenë zotëria në Tiranë, nuk janë përfaqësues që mbrojnë këtë lloj sëmundje. Pra nuk ka qenë në mjek. Mund të vishë me bluzat bardha, për nasi konkret s'ka një dokument tjetë mjek që të këtë bërë examinimi. Vetë përmbajtja, pra pambitja e zhvillimit mendor, gjusor, rekomandohet të ndjeki kopshtin, i bjen që shoqëria civile shqiptare sot për sot nuk është e ndjeshme në këtë lloj raste, këtë lloj sëmundje. Ne kemi problem social, janë ndjeshmëria vet babai. Rast konkret nuk ka qenë, nuk e ka pranuar dhe nuk e pranon edhe sot se fëmia është. Sa raste kemi të tjera në Shqipëri? Sa raste kemi që po bëjnë vepra penale dhe juon duhet të jenë që nuk bëjnë, janë të papërgjeshëm dhe prindet akoma edhe në sot në moshë mund të jenë 25 27 vjeç kanë pasur mbi 5 raste në Durrës që janë të papërgjeshëm totalisht. Janë 27 vjeç dhe nuk e kanë fëmijët prindrit të ndërgjeson të nxjerrin në kemp se janë të papërgjeshëm. Ju kuptova avokat, vetëm unë doja të pyesja në rastin konkret, besoj se i ke dëgjuar ndërhyrjen her pas here të dy avokatëve, jo një, po dy, pa, në studio, njëri si specialist dhe tjetri si opinionist, edhe pse vinë të dy nga një njëjta fushë. Do doja të më thoje, zoti Suleman, më njëherë mbas qendrës kombëtare të zhvillimit, ku shkuat ju? E regjistruat në Kopësh, si mbas rekomandimit të kësaj qendre, më pas u rikthyet tek mjeku i familjes, i cili mund të jepte një rekomandim tek mjeku përkatës. Më pas qendrës kombëtare, e regjistru në Kopësh. Kaq? Po me këtë diagnozë, me këtë... Kaq, deri këtu përfunduan për pjeket tuaja? Pas të e vajta prapë kemi e ka familje, se më thatë të ndishe me terapit, me psikologët për të foljen edhe për afsinë me logopetët, për mënyrën e të folhurit, po? Edhe kaq? Kaq, s'kemi të logot... Vetëm terapit që duhet të ndishe dhe kaq? Deri aty ka mbetur çështja. Përveç mjekut familjes dhe qendrës kombëtare të zhvillimit të fëmijëve, ju nuk keni shkuar në asnjë mjek tjetër. Po shkosh. Ke psikiatri për fëmijë? Tek qendra që është në Elbasan, mund të më thuash, ju e çoni vetëm tek terapisti si logoped? Çfarë ndodh aty brenda asaj terapie? Me çfarë merren? Merret vetëm logopedia apo ka edhe mjek të tjerë? Logopedi edhe për afsin mendore, dhe me thanë zhvillimit mendore. Të zhvillimit mendore? Po, për saktu dhe me thanë gradën e... është psikologje, psikiatre? Psikologje. Psikologje, vetëm psikologje. Ska shkurë... Kaq, në asë një vënd nuk e keni kërkuar më. Tiri ke mjeku i familjes, kam betur gjithë shka. Me këtë diagnoze, ke pyetur ndë njerë mjeku në familjes, se si mund të procedohet më tej? Ata që është tu një fiton, dhe me thanë kempin. Ja, u ka thënë e fiton, por vetë qëfar ka bërë kjo mjek e familjes? Po... Asgjë? Dukë pashë edhe këtë në Tiranë s'u bë gjë. Pse në Tiranë nuk u bë gjë? Se në Tiranë ti nuk e ardhur tek kempi e prorë. Dhe këtë gjë e ka zbuluar stafi, ka zbuluar gazetari Eriselda Martini. Se është lidhur me shërbimin social shtetëror Dega Elbasan dhe kemi zbuluar që çështja jote është e fjetur dhe askush nga institucionet nuk ka dieni. Ti vetëm ke ardhur në qendrën kombëtare të zhvillimit, zoti Suleman. Fëmijëve. Po nuk jetë drejtuar asnjëherë, as kempit rajonal, as kempit e prorë. Pse? Këtu dua të di. Kjo mjek e familjes, çfarë ka bërë me ju? Në drejtoj ke psikologja, ke përba terapinë, më thëmë. Po psikologja është diçka tjetër, pra terapia që merë djali juaj, ndoshta nuk ka nevoj për medikamentet për cilën folja avokati,
por është specialistja e dur e zhvillimit, që është psikologja dhe logopedia. Nuk ka lidhje fare. Marja Kempit duhet të rekomandoj mjeku i familjes dhe të gjitha procedurave. Pas edhe një herë që ne jemi drejtuar shërbimit social shtetror DK Elbasan, dhe un kam një përgjigje. Këtë përgjigje un do ta lexoj vetëm pas pak, por më duhet çfarë ka bërë mjeka e familjes. Deri këtu ka mbetur puna juaj. Me çfarë kuptohet mjeka e familjes nuk e ka drejtuar qytetarin që shkoi ke mjeku specialist. Mbas ajo me vetvete nuk e din vet se çfarë smundje ka për fëmin. Dhe sot në rast konkret. Po për sepse... është mjekë, se këtu është e qartë ka qendra kombëtare e zhvillimit. Jo, nuk e di. Është e qartë për të. Nëse do kishim një kartel të atij fëmijë, ta kartela e fëmijës si jep dhe çfarë medikamentesh trajtohet. Nuk sepse... me medikamente trajtimi i fëmijës. Nuk merr, sipas babait nuk merr. Atëherë në rast se nuk merr. Ose nuk është rekomandueshme. Ky fëmijë ka nevojë, është i përgjegjshëm, se këtu hyn pjesa e saj, është i përgjegjshëm, ai pa përgjegjshëm. Duke qenë nga kjo që thot babai, është i pa përgjegjshëm, është zhvillim të vonuar. Kë ka nevojë për një kujdestar. Atëherë mjeku familjes bazë me imagjinoj edhe për kujdestar. Me kujdestarin. Ky ne kërkimi, mjeku familjes bazë me konsultorin që janë tek mjeku familjes, tek poliklinika e lagjes, janë të dy këta që duhet të drejtojnë në qytetarin se ku të vdej. Ata janë përgjegjësit. Ata janë përgjegjësit kryesor drejt për drejt. Pra kjo pastaj, familje ka kjo familje ka mbetur pengi i mjekut familjes. Mjeku familjes. Kuptova. Mbase mjeku familjes nuk e kupton ose ky që ka shkuar mund të jetë informier dhe nuk është mjek, nuk e dim, mund ta paraqyjojmë thojza, nuk e kemi parë ta paraqyjuar. Megjithatë, puna e gazetares Eriselda Martine nuk është thjesht drejtimi që ajo ka shkuar tek shërbimi social shtetror DGA Elbasan dhe marrjen edhe të kthimit të një familje është ai që na drejton se çfarë do të bëjë. Por ajo është lidhur në fakt edhe me drejtorin e spitalit psiqiatrik në Elbasan, se çfarë do thonë këto dy institucione. Kthimin e përgjigjes të shërbimit social shtetror DGA Elbasan e kam në dorë, por se çfarë do thotë vetë drejtori i spitalit psiqiatrik Elbasan do ta kemi vetëm pas pak në lidhje telefonike. Ndjekim publicitetin dhe rikthehemi një herë. Në fakt, jemi rikthyer në transmitim të drejtë për drejtë edhe një herë, duke falendëruar regjin nga plani i madh që regjia jep her pas here mbas rikthimit ton nga publiciteti, jemi gjithmonë në diskutim të temës. Zoti Sulejman, pyetjen që të bëra edhe gjatë hapësirës publicitare se kush është mjeku i familjes dhe për të marrë të gjithë këta individ apo persona të cilët janë në shërbim të qytetarit, ju nuk më dha dot as emrin, por më thatë që mjekja e parë është zëvendësuar me një tjetër mjeke. Po, është me... Dhe asnjëherë mjeku i familjes nuk të ka rekomanduar tek mjeku specialist. Po, ajo mendoje se të na çonte ke qendra kombëtare e fëmijëve, na dha dhe rekomandimin. Po vetëm kaq, të qendra, po edhe nga qendra un kam një diagnozë e cila thot, diagnoza prapambetje e zhvillimit mendor dhe gjuhësor, por çfarë lloj prapambetje është e kujt niveli un nuk e kam. Nuk na thon. Po pra, ju nuk e keni, as ne nuk e kemi. Ndërkohë ashtu si ju tregoni, djali ka nevojë edhe për kujdestari. Mirëmarrja Kempit. Po. Atëherë, pak se sa të dilnim në hapësirën e dytë dhe të fundit publicitare, unë ju thashë që gazetarja Eriselda Martini është drejtuar shërbimit social shtetror DGA Elbasan. Përshëndetje, kthimi i përgjigjes nga ana e këtij institucioni. Shtetasi, djali i Zotit Sulejman Çapja, i datëlindjes 1/9/2013, banor i lagjes Skënderbej, bashkia Elbasan, nuk figuron përfitues si pagesës së aftësisë së kufizuar. Pran, DRSSH-s Elbasan, nga bashkia Elbasan, na konfirmojnë se nuk disponojnë të dhëna të jenë paraqitur pranë bashkisë për të dorëzuar dokumentacionet e nevojshme për të përfituar pagesën e paaftësisë. Fillimisht fëmia duhet të pajiset me fletë drejtimi për kemp, ajo çfarë diskutuam specialistët tanë, gjë e cila nuk është në kompetencën e shërbimit social shtetror DGA Elbasan, por në kompetencën e mjekut specialist pranë spitalit. Pra ky fëmijë 5 vjeç e gjysmë nga mjeku i familjes kur nuk është drejtuar mjekut specialist. Kemi vetëm nga qendra kombëtare e zhvillimit një vërtetim, të cilën e ka marrë familja dhe e kam unë në këto momente, ku flitet që djali ka diagnozë prapambetje të zhvillimit mendor dhe gjuhësor. Pra, se ç'lloj
prapambetje ka fëmia dhe a duhet të pajiset fillimisht me pagesën e aftësisë së kufizuar dhe jo më me kujdestarin. Ndërkohë thash edhe një herë që gazetarja Eriselda Martini, duke pasur të pamundur të gjitha të dhënat nga qytetari, nga zoti Suleman, se kush është mjeku i familjes, me kë është zëvendësuar për t'i pasur të gjithë këta persona në lidhje të drejtë për drejtë telefonike dhe për qenë edhe ne transparent, jo vetëm që nuk i di emrat këtyre personave, jo më të ketë edhe numra kontakti. Emrat e këtyre personave në fakt duhet i kishim, por zotria nuk ka asnjë lloj informacioni se kë ka pasur mjek familje dhe me kë është zëvendësuar së fundmi. Megjithatë, puna e gazetarës nuk mbeti këtu, ajo është lidhur drejt për së drejti me drejtorin e Spitalit Psiqiatrik Elbasan, me zotin Arben Ruçi. Përshëndetje zoti Arben. Përshëndetje. Në radhë parë falenderoj që në bashkëpunim me gazetarin Eriselda Martini jeni në transmetim të drejtë për drejtë tu në televizionin News 24 në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Kam një qytetar i quajtur Suleman Çapja, babai një djali 5 vjeç e gjysëm, i cili në fakt nga qendra kombëtare e zhvillimit këtu në Tiranë ka vetëm diagnozën prapambetje e zhvillimit mendor dhe gjysor. Kaq, se në çfarë shkalle është prapambetja? Nuk e kemi doktor, prandaj do doja me njëherë ju jeni vënë në lëvizje së bashku me gazetaren për na dhënë një përgjigje sot dhe se si duhet ta ndjeki qytetari deri në marrjen jo vetëm të kempit, por ndoshta edhe të marrjen së kujdestarisë nga ana e nënës, sepse është një fëmijë që ka nevojë për edhe kujdestari dhe për kujdesin e saj. Mund të më thoni? Po, e kuptoj. Atëherë, pacienti ose fëmia duhet të drejtohet mjekut familjes. Nga mjeku familjes duhet të shkojë ke specialistë pranë qendrës komunitare të shëndetit mendor poliklinikës në Elbasan, që para në stadion. Duhet të bëj katalizimin sepse është një pacient që nuk është i regjistruar, nuk dihet diagnoza, nuk dihet asgjë. Duhet ta përcaktoj specialistin, mjek psikiatër, diagnozën e saktë, pastaj kryen gjithë procedurat e drejtimit për në kemp. Po. Dhe pasëndaj drejtojt i socionet tjera shqibimit social dhe shqibimit social bashkive. Nga aq informacione sa ju ka dhënë gazetarja, por ju kemi dhënë edhe ne, ju kemi vënë në dispozicion. Si me ndoni, doktor, jemi drejt marjes së kempit për të? Është thjesht ndjekja procedurës, ndiqet sistemi referimit. Nuk ka asnjë pengesë, por nuk kuptoj pse pacienti ka shkuar në Tiranë, kur gjithë strukturat janë këtu në Elbasan. Edhe këtë e kuptuam nga ana juaj, një informacion shumë i vlefshëm, në fakt. Nuk ishte pse t'ju drejton të pikërisht qendrës kombëtare të zhvillimit fëmijëve në Tiranë. Mjafton sistemin e referimit, të regjistrojë, të katalizojë dhe gjithë procedurën e legjit. Mendoni që mbas marrjes së kempit duhet marrë dhe kujdestarinë e nënës? Pastaj është komisioni që dërson ecurinë e mërtetshme për kujdestarinë. Megjithatë, besoj se do kemi mbështetjen tuaj, doktor, në bashkëpunim edhe me korrespondentin. Është përcaktuar patjetër. Faleminderit zoti Arben për qartësinë e situatës në cilën ndodhet kjo familje, por dhe procedurat që duhet ndjekin, që i kanë paraprirë në fakt të dy specialistëve tan, si avokati në rolin e specialistit, po ashtu edhe avokati zoti Det Guri në rolin e opinionistit. Përpara se unë të shkoj për kalimin përfundimtar të opinioneve tek të dy avokatët, pavarësisht roleve që kanë të studio, duan ndaloj pak tek Eduardi. Eduard, çfarë ka bërë më tepër për shtypje ditën e sotme? Jo, më tepër për shtypje më bën që është fakt për gjithë prindërit që kanë një problem të tillë me fëmijët e tyre, sepse që në fillimet e veta çdo prind i ndjek ritmin normal të rritjes së fëmijës, edhe arrin të sigurojë fëmijës në gjithë fushat e tij një ambient optimal për një rritje të shëndetshme. Por duke qenë se prindërit janë personat e parë që vënë re edhe dyshojnë ke lëvizje të fëmijës, ke kuptimi, ke aftësia për të folur dhe ndër veprime, aty duhet vënë lëvizje. Tani çfarë ndodh? Ka dhe ambiente familjare të cilët nuk i stimulojnë fëmijët, edhe duket sikur fëmia ka vonesa. Por në momentin që ata ndryshojnë kushtet, fëmia fillon reagon dhe aftëson gjithë këtë pjesë. Në momentin që fëmia nuk reagon, kushtet duken ndryshuar dhe ai sërish shfaqet në jetën mënyrë, atëherë kjo është një kampanë alarmi që ne duhet drejtohemi ke profesionistët. Mjeku i parë është mjeku i familjes, mjeku pediatër që çon fëmia. Si ka mundësi që nuk e kanë bërë re këtë prapambetje të fëmijës? Prindrit. Jo, prindrit. Prindrit kanë qenë të parët që e kanë bërë re. Mjeku i familjes si nuk e ka konstatuar në 4 vitet e para të jetës së voglushit? Tani, pak më sa dëgjova nga Sulemani nuk është kapshë në fillim, sepse këta janë raste që duan kapur që fillojnë. Ama prindrit e kanë kuptuar që në fillim po nuk e kanë pranuar. Flasin pastaj për këtë pjesë. Po kjo është pengesa më e madhe, sepse e kuptojnë dhe nuk e pranojnë. Po mjeku, si do të dalë edhe ke mjeku, sepse në momentin që prindi e kupton, por nuk e pranon, ai shtyn dhe zgjat
këtë pjesë për të shkuar për të kontrolluar fëmijën. Edhe në momentin që Sulejmani nuk e di e ka diskutuar me profesionistët që kanë kujdes djalin, që në momentin që diagnostikohet, personi i parë që ushtrohet për trajtim, për të kombinuar dhe bashkëpunim është prindi, sepse ai do kujdeset për fëmijën, se në trajtim e çon 1 orë, pas e kujdeset më të madhe ka prindi, që do thotë që dhe prindi kërkon... është bashkëpunuesi më i fortë në këtë rast. Eduard, kërkon të ndërhynte vetë Sulejmani, po Sulejmani? Po ban gati 2 vjet. Në televizion nuk kemi mësu për ditë kje dhe harrojmë gjanat. Po? Të shi, i këthejmë së tri se në më kujtu. Ato doktoresha Lagjës në i ka ba punët edhe letra të mamë për shku në ambulancë ke nervologu. Nuk e... Ke doktore i fëmive. Ka e rekomendim, u banë shumë vula, edhe ty është dhe vula e nervologu të Elbasanit që nga drejtumë për në Tiranë. A neurologu i Elbasanit, mjeku specialistë tonë ju? Fëmive, nga drejtumë për Tiranë. Ju drejtuan të kjo, po ju e dëgjua drejtorin e spitalit, që nuk ka nevoj dhe kjo ka qenë procedurë gabuar, vajtja në qëndrën komtarë të zhvillimit të fëmive në Tiran, duke qenë se këto qëndra gjëndën edhe në Elbasan dhe nuk ka nevoj. Pra, ju thoni që mjeku i familjes, ju ka drejtuar të mjeku specialistë, se unë kam edhe këthimin e përgjigjes, nga në shërbimit sociale. Pra, ishtë bashkia e Elbasanit, po të avon në diskusion të gjithë këtë, thotë, që nuk kemi një, por në kompetencë të mjekut specialist pranë spitalit. Pra ndaj në morëm edhe drejtorin e spitalit. Pra, mjeku i familjes duhet qënë të pranë mjekut specialist të spitalit. Pra, neurologu nuk duhet cilë të këtu në qëndrën komtare. Të gjitha këto o kryen e Elbasanit, dëgjove. Mjekun, por gjithë e si. Atër, faleminderit, Sulejman, vazhdoj. Ta mbaroj pak apo po. Edhe në tilla raste sa më shpejt të çohet, prandaj edhe ne kemi një shpresë. Hapi i parë drejt profesionistëve gjysmë mashërimit. Do të thotë që rasti është i rëndë, ndoshta nuk do pretendojmë gjëra shumë madhore, ama do të thonë me punën që do bëhet aftësohet fëmia për të arritur edhe për të. Dhe në 2 vite terapi babai tha ka ndryshime të vogla, po ka ndryshime se është kapur me vonesë. Atëherë, prandaj sa më shpejt të çohet, aq më shpejt vazhdon dhe trajtimi. Do të thotë pra, që ja duhet ishte konstatuar sepse prindi ne i pam në çkushte jetojnë, që nuk e pranojnë një lloj pendese ne e pam ditën e sotme, por i bie bara mjekut familjes po, për ta konstatuar prindi, dhe për ta bindur prindin. Prindi shikon shenjat, trajtimin e bën pasaj profesionisti. Aty personat që e kanë prirë duhet ta kishin udhëzuar dhe ke profesionistët lokalit të cilët. Se pranohet me vonesë nga ana e prindërve. Po, e para dhe nuk e kuptojnë, e dyta e kanë tepër të vështirë pranë në rastin kur fëmia është shumë i ndryshëm nga fëmijët tjera. Dhe për të mos u zgjatur, që trajtimi i tij duhet të vazhdojë për kohë të gjatë, edhe sepse mund të jenë ndryshime shumë vogla, por janë ndryshime progresive, që do të thotë që ai ka ndryshime dhe ai pritet të mësojë akoma dhe më shumë gjëra. Por kombinimi që është më i mirë midis, duke qenë se është referuar dhe mund të ndjeke kopësht, që do ishte midis punojës kopshtit, logopedës, çdo lloj profesionisti, të çdo lloj fushë që mund të ndikojë ke fëmia. Dua të ngel tek prapambetja e zhvillimit mendor dhe gjuhësor, do ta veçoj këtë. Prapambetja e zhvillimit mendor, pse nuk është vënë? Mendon Eduard, duhet specifikuar se çfarë është zhvillimi të prapambetjes? Tjetër, ajo është e nevojshme të specifikohet, pasi edhe prapambetja mendore ka disa faza të cilat ndahet, duke filluar e lehtë dhe moderuar rënd dhe shumë e rënd. Prandaj që ajo do në novisë tepër përpara dhe shkallën e dëmtimit që ka fëmia, prapambetjen intelektuale e tij, sepse gjuhësore po shikojmë që është në trajtim edhe me logopedën, ka bërë një punë, puna ka patur progres, gjë që duhet vazhdojë edhe për vite me radhë. Janë disa sjellje që fëmia mund t'i përmisoj shumë shpejt, janë disa sjellje që duhen kohë për t'i arritur, por kur e dim që do kemi një progres, duhet të vazhdoj punën bashkë me të. Eduard, në të gjitha rastet prapambetja e zhvillimit intelektual ose mendor shkon me prapambetjen edhe të zhvillimit gjyqësor, jo domosdoshmërisht apo në të gjitha rastet pothuajse shkojnë të kombinuara. Çrregullimi gjyqësor ka dhe modele të tjera të çrregullimit që mund të shkojnë të dyja bashkë. Mund të ketë edhe çrregullim tjetër së tretë që mund ta bashkëndoj akoma më dhe më tepër, mund të jetë edhe veçmas varet rasti i pacientit. Që një terapi të jetë progresive ashtu siç duhet, duhet një kombinim midis terapisë në qendër të specialistëve dhe terapisë që i jepet edhe detyrë prindrit në familje. Kombinimi më perfekt i këtyre të dyave. Kombinimi më perfekt është sepse edhe pjesa shoqëruese e fëmijës, sidomos ndodhen kopësht ose në klasë, kam patur disa raste të cilat edhe i kam ndjekur. Dhe është një punë tetë e vështirë, duke qenë se një fëmijë që ka një prapambetje, një mungesë aftësish të mëdhaja, të jetë midis fëmijëve që i kanë të gjitha këto lloj aftësish,
Por prandaj të thash që është një punë tepër e vështirë, por jo e pamundur. Sa të domosdoshme janë pra këto lloj terapie? Flas tek terapia më tepër e familjes, sepse në Kopësht, edhe ndoshta në qendrën ku djali shkon për të bërë terapi nga specialistët e duhur, nga logopedi dhe psikologja, i kuptoi të gjitha llojet e terapive sepse janë përgjegjës dhe janë profesionistë. Por ndaj një familje të tillë në nevojë dhe ndaj këtij prindi që ndoshta është shumë e vështirë për ta kombinuar. Atëherë ndihma më e madhe qoftë për psikologun, logopedë, ndihma më e madhe që ju ofrohet është bashkëpunimi me prindrin, sepse një orë logopedia e ka në trajtim që vazhdon mësimin me fëmijën, pastaj 23 orë nga dita e plotë. Një herë në javë është e mjaftueshme, Eduard? Një herë në javë, thotë zotëria. Varet se si përcaktohet nga. Një herë në javë? Jo, për ditë. Për ditë. Shkon për ditë. Dhe është ai kombinimi perfekt midis logopedit. Patjetër. Është një ekip në tilla raste duhet një multidisiplinar që të gjithë bashkë funksionojnë për të arritur progresin sa më të mirë. Si duhet mësuar prindër, pra qasje që duhet këtë prindër, se vazhdojmë roli terapisë edhe në familje. Po, duke parë fëmijën prezente, duke patur gjithë nevojët e fëmijës, po themi bota dhe një loj, s'po themi trajtimi, po instruktimi i prindrit, që në shpi si mund të ndimoj për gjërat, sepse ka shumë gjëra që fëmija në rast nuk funksionon, nuk latë vetë, nuk ushjet vetë, nuk ndrohet vetë. Do thotë që këta janë gjëra që pasaj nga profesionistët i merë disa instruksione të cilit duhet ta ndihmoj, sepse edhe nervozizmi që shfaq fëmia do thotë se është pamjaftueshmëria për të shprehur gjithë pjesën gjyqësore, do thotë që ajo është gjuha vetëm aty për të shprehur atë sekretin që ai ka brenda. Megjithatë, agresiviteti vjen për shkak të mos edhe artikulimit të gjërave që kërkon? Është ndikues edhe ajo, po mund të mos lemë edhe faktor të tjerë të cilët mund ndikojnë. Shoqërizimi ka të bëjë me fëmijë të tjerë, nëse fëmijë të tjerë nuk do e pranojnë fëmijë të tjerë, siç ndodhe rëndome, bullojnë egon. Jo, në rastet e tilla nuk kemi parë ndonjë lloj bullizmit, pak të nuk jo, u shpreh. Jo, në këtë rast, jo, flasim raste përgjithshme, ose raste do të thonë veçura. Vetëm në momentin që është jashtë ambientit të Kopshit, kur shkon për të luajtur me bashkëpushatarët, ju e dëgjuat zotin Sulejman, po, fëmijës ajo, të përgjigjesh, po, ajo i shërben do të shumë. A i gjen një loj tjetër shoqërie duke aneksuar i shërben pozitiv. Personin nuk i përgjigjet të ndrave të fëmijës. Edhe në që ose nuk i përgjigjet, thjesht duke qenë pranë fëmijëve, duke parë fëmijë tjerë, është një shërbim pozitiv që i bëtë fëmijës. Me gjitha të djali, zotit Sulejman, do është me fatë që në bas ardhjes në jetë të ti ka ardhur në jetë edhe motra që është dy vite më e vogël. Ndoshta edhe ardha në jetë një tjetër fëmijë, duke pasur fëmijë edhe në ambientet e shtëpisë, do të thotë që familjes duhet të jetë pozitive edhe për familjen edhe për vetë fëmijën. Edhe për vetë familjen edhe për vetë fëmijën. Patjetër, edhe për familjen. Okej, faleminderit Eduard për të kaluar tek zoti Aleksandër. Po. Tani unë do të thësoj dy gjëra. Një radhë parë, familjet shqiptare duhet të dëgjësohen për të lloj smunjësh dhe smunje tjera që janë prapë masivisht. Pra, problemi i parë është vjen nga familja. Pjesa e dytë është institucionet që ndjekin vijimësinë e saj të smunjeve që halka dhe nas konkret kanë funksionuar. Fillimisht paragjykuam mjekët e familjes, duke qenë se ka qenë detyra parësore, ata e kanë bërë punën e tyre sikur shpjegoi zoti Sulejman, dhe vjen në ngel dhe qëdon aty ku nuk duhet të qëdoj. Kemi një specialist që e ka marrë dhe thjesht i ka futur një firmë, e ka spostuar për Tiranë, e ka faturuar dhe nuk është marrë fare. Ju dëgjuat drejtorin e spitalit? Drejtorin e dëgjova. Drejtorin pasi sa kohë mund të ketë filluar punë, drejtori nuk e di. Jo, drejtori tha që nuk ishte nevojë të shkonte në qendrën e zhvillimit. Tani ai mjeku ka i spital është. Në Elbasan, me çfarë kuptova, miku i Elbasanit është në bazë mund të jetë drejtori që ka vajtur dhe i ka dhënë po ky drejtor po nuk po paraqitet ndihmën e tij, ë. Tani dokumentat për ta qenë në Tiranë ja ka dhënë miku i spitalit. Që duhet ta kishte marr në trajtim fëmin, duhet ta kishte shtruar pranë spitalit, ti bë të gjitha kontrollet dhe analizat, të ekzaminonte, mbasi nga koha 6-vjeçare mund ta kishte mjekuar dhe mund të kishte pasur përmirësime, mbasi është smundje që mund të kishte nevojë dhe trajtime të ndryshme që ka vazhduar më vonë me psikologë, me logoped. To janë më të mira, por do të ishin bërë që në fillim. Pjesa e mjekut të spitalit në Vullong, që të kishte bërë ekzaminimin e plot dhe nuk kishte nevojë ta qenë për Tiranë, se është bërë kjo shpreha në çdo rreth tani
për të mos pasur përplasje mjekët kohë fundit me qytetarët, një dhe në momentin e parë thot për Tiranë. Pra në një pjesë e mjekëve po konfrontohet me qytetarët, një pjesë nga mjekimi i pakujdesshëm, dhe në rast konkret del në parë një mjekimi i pakujdesshëm nga mjeku i spitalit Elbasanit. Është totalisht mjekim i pakujdesshëm. Sepse ka të paktën 5 vjet që ai do të kishte dhënë mjekimin. Nuk bëhet fjalë pjesa për të dhënë dokumenta për ta quar në kem për të dhënë një ndihmë sa më të madhe dhe në momentin që ka marrë një kem do të ishte drejtuar gjykatës për të marrë kujdestarinë dhe pas vendimit të gjykatës rikthej prapë ke kempi për të dhënë pagesën bashortës një nga prindet që do të kujdesej për fëmin 24 orë, ndihma të cilat mund të kishin përmirësuar dhe jetesën në kushte që pamnin në kushte skandaloze. Po, mund të ishin kushte më të mira. Mund të siguronte dy lojra që fëmia e tij deri në moshën 6 vjeçare me ato ndihma që ka, nuk pash në lodër aty unë që të kishte çaj dhe të zhvilloje vet. Po. Në këto që kanë filluar mjekimet me psikologët, trajtimet me psikologët, fillimisht për mua një orë nga ato që të marrin një orë në ditë që i ka për fëmin 20 minuta, ajo psikologja dhe sugjeroja ta merrte me dy prindrit. Çka nuk kupton sepse si që theksoi dhe psikologu Eduardi këtu, prindrit janë ata që janë jekën 24 orë. Dhe këta kanë nevojë, nuk janë se këta janë specialistë, as unë si prind si jam specialisti i kësaj, por në konsultimet që kam me psikologën, ndjek vëmësinë e ndjekjes e surisë së fëmisë. Pjesa mos funksionimit të tyre dhe mos dërgjësimit të qytetarit, se në rast të mjeku familjes, duke qenë se ka 6 vjetë, dhe është dëtyra ati kryesore, pas të egzaminimit dokumenta që ka qurë për Tiranë, dashi pa dashi, ky qytetari ka vajtur mjeku familjes dhe i thonë, kam qurë këtë dokumenta, jo thjesht për të marrë vetëm vula, se shqiptarët janë mësuar për të marrë vetëm vula për të qurë. Avokat, duke qenë se më preke mjekun neurolog për cilën foli zoti Suleman se tha, nuk kemi mësuar me kamerën dhe ndoshta për shkak të halleve dhe harrojmë ndonjë gjë. Ju tha që mjeku neurolog ju çoi tek qendra kombëtare e zhvillimit të fëmijëve, apo jo? Menjëherë mbasi mori këtë vërtetim, a ja çove mjekut neurolog? U riktheve më tek mjeku neurolog? Se ai prandaj të çoi. Merë këtë vërtetim nga qendra kombëtare dhe thia çoje mjekut. Jo, e ke çuar? Jo, nuk e dishim çfarë të bashim fare, thjesht në çojën kopësh fëmijën asnjë vet. Po jo, çojën në kopësh, rekomandohet të ndjeki kopshin, është tjetër gjë. Ama diagnoza që është vënë këtu, edhe pse jo ajo e duhura, se çlloj pravambetje ka djali yt, duhet shkonte përsëri tek mjeku neurolog. Ju thatë që mjeku i familjes më çoi tek mjeku neurolog. Neurologu të çoi në Tiranë, mbas ardhjes në Tiranë dhe mbas ardhjes së kësaj. Shkove u riktheve te neurologu më? Jo, se mendoj se s'është e nevojshme më. Ja pra, është gabimi edhe tek qytetari, apo? Është gabimi i qytetarit. Por dhe edhe mjeku që duhet i thoshte shkollë dhe vërtetimin e qendrës që kanë quar për trajtimin për pambetje zhvillimit dhe ndjeki kopshtin. Okej. I kanë dhënë kurorë në diçka që përveç se kopshtit për të qenë në komunikim sa më të afërt me gjithë njerëzit. Mirë pra, sistemi i referencës ka rënë në Shqipëri dhe këtë kemi thënë gjithmonë, ëh. Ose një fjali. Po, unë të doja ke kushtet. Kushtet në cilat ndodhet kjo familje. Në qoftë se shkon në terapi, ashtu siç tha avokati dhe kthehet në ato kushte ku nuk ekziston as kushti më minimal dhe jo ajo lodra për ta përfshirë në terapinë familjare djalin, atëherë kemi një stopim të terapisë. Mos zhvillim si ç'duhet. Prandaj pyeta, si është raporti midis? Janë kushte të cilat janë kurë sa më të këqija të jenë aq më pak ndihmojnë, e kupton. Por duke qenë se po përmendet shpeshherë për sa i përket specialistëve, do të thotë që secili kudo që referohet fëmia, ke secili specialist ai shikon etapat e veta. Do të thotë që nuk mund diagnostikoj dot edhe njëkohësisht i japi ilaçin nëse fëmia nuk ka nevojë për ilaçe. Se mbarë shpjegimin. Për medikamentet, neurologu të paktën qytetari ka dalë i paqartësuar. Mund t'i thoshte, do t'i drejtohesh qendrës së zhvillimit kombëtar të fëmijëve në Tiranë? Gjë që ju e dëgjua drejtorin e spitalit që tha nuk ishte pse ta dërgonte në Tiranë dhe atë çfarë do të thon atje duhet ma sjellësh mua. Këtë gjë nuk është bërë. As qytetari, mjeku ndoshta dhe ka bërë, por që qytetari nuk është i informuar. Sa këtu kemi vetëm një letër nga logopedia, ndërkohë që do të ishin gjithë edhe mjeku familjes dhe jo, të thotë mjeku kurues. Mjeku punues, po pra është logopedi. Mjeku kurues. Po, është vetëm logopedi. Logopedi s'është mjek fare. Të lutem, këtu thotë mjeku, jo logopedi. Të lutem. Tu është mjeku.
Është psikiatër. Qen transparent. Avokat, ndaj tek zoti Del. Duket se ke midis morive të problemeve ka edhe diçka të mirë kjo familje. Psikiatër. Po, pa diskutim çka ide fare. Po pra. Shumë të mira, edhe të ardhmë besoj që të zgjidhet, por fillimisht do t'i thoja zoti Sulejman që martesa në vetvete ka të drejtë edhe detyrime. Që deri dikun i keni kryer. Keni pas detyrimin moral, ligjor, shoqëror. Ti drejtohesh organeve kompetente për zgjidhjen e këtij problemi, që pak a shumë e ke neglizhuar. Kjo është për ju direkt në mision. Puna më mirë dhe më e nevojshme, dhe që do jetë efikase, mendoj, dhe që do gjenë zgjidhje për sa i përket problemit të djalit Valentinos, djalit tuaj, për të marrë atë nimen sociale, kempin, dhe për krahin e dikuj, dhe jetë, është drejtimi në emisionin me zemër të hapur. Ka rekomendimi i motërës tuaj dhe ndimesa ekonomike. Pa. Sepse institucionet shqiptare dhe një pjesë e administratës shqiptare angazhohet më shumë kur disa emisione bëhen publike. Dhe në thojza kanë frikë dhe mundohen të zbatojnë emisionin. Atë ekziston frika e medias tua, avokat. Detyrat atë në mënyrë më absolute po. Unë mendoj që me drejtimin e këtij emisioni, drejtimin e këtij emisioni, do bëhen publike dhe të gazetarës, dhe të gjithë stafit tuaj, djali i Sulejmanit Valentina do marrë përgjigje përfundimtare dhe do marrë përgjigje pozitive. Do marrë përgjigje pozitive. Nuk kam të them mbrapsht, do marrë përgjigje pozitive në këtë gjë e tim. Por pse duhet vinte deri në një studio televizive dhe që institucionet të kenë frikë media, kur media ditë të sillen me institucionet atë? Po ti marrim me radhë ato ne e gjejm atë, po të kemi kartelin e këtij e gjejm burimin se kush është se marrin burimin, e ka pas mjeku i familjes. Ka mjeku i familjes ka shkuar te specialisti. Specialisti e ka drejtuar për një qendër tjetër. Sepse ka drejtuar në qendrën Tiranë, njërën është tjetër gjë. Po shpresoj të ndërgjësojnë këto institucione dhe të kanë mbetur e gjithë puna, pa përfshirjen e medias. Por ne si studio kemi për detyrë ta çojmë këtë çështje deri në fund dhe që besoj se do t'i arrijmë. Falenderoj avokatin që duhet ta prekim në fakt aty, edhe unë e pash që ky vërtetim nuk vlente për shkak të kësaj bule. Mjeku kuruar se kush mjek është, nuk megjithatë nuk kemi për qëllim godasim zonjën e fjalës, nuk ta kemi bërë. Gjikojmë, ajo punon aty ke institucioni, merë ato se qëndër fundare zhvillimit është, Eduard duhet parë. Kartele ka gjitha. Po se kush mjetë dhe qëfar ka kuruar zonja, të gjënë nuk e tim. Unë dhe sugjeroj të qka. Po, se janë në fund. Fillimisht në fund jemi. Zështë që zoti Sulejman do shkoj ke miku familjes, nga miku familjes ke psikiatri pranë spitalit Elbasanit, të ashtroj e fëmijin të bëj egzaminimin e pilot si shta dhe drejtori, të bëjë dokumentat, ta që është për kemë, përveç kembi të vazhdojsh dhe trajtimin që ke, që po vazhdojnë, që duhet i falenderojnë, të dy psikologën dhe logopedën që nuk janë, duhet i falenderojnë për punën që po bënë. Nuk e di që farë institucioni ka, po duhet i falenderojnë, sepse është rast i parë që po dëgjoj që psikologët dhe logopedët funksionohen në Shqipëri, në Elbasan. Si mjek. Si mjek, sepse mjekët nuk funksionojnë. Dhe ato po bëjnë një punë më të madhe, do t'i falenderoj. Po pa tjetër që i falenderoj. Që ato po bëjnë një punë më të madhe, që duhet e kështë bëjnë mjekësia ka 6 vjetë, dhe po bëjnë psikologët dhe logopedët në Shqipëri. Hapi i parë ka nisur sot në studion e emisionit me zemër të hapur, më komunikon në kufje gazetari Eriselda Martini, që do ndiqet hapa sapi edhe në përmjet kolegut të cilin gjeje rastin për të falenderuar zoti Fatmir Popja, korespondenti jo në Elbasan, për të nisur edhe atë qëfar premtoj në një lidhje të drejt për drejt telefonike, drejtori spitalit psikiatrik, zoti Arben Ruqi. Vetëm duhet i ndjekësh së bashku me gazetarin për gjese, me korespondentin dhe me drejtorin e spitalit psikiatrik. Mirë, më jep fjallin, besoj. Unë dhe jep fjallin, për me që zotëria më nëzori, më këtheon menjët e që edhe e i tha me drejt që lëkupedet dhe zonjat e tjenë Elbasan. Po bëjnë pa mundurën. Pa mundurën. Dhe nuk e di ke qendrë, e më flasë për qendrë, ku po ndjeku në qunin. Zonja Matilde në kanë dimu shumë me qunin. Bitë gjitha dhe falës, këtyre njërzve ne duhet i përullemi me respekt. Kam shumë respekt dhe qantëve, në kanë dimu shumë nga në qunit.
Faleminderit zotit Sulejman, falenderoj avokatin, falenderoj psikologun, falenderoj edhe zotin Detguri, opinionistin ton. Faleminderit edhe ju që na keni ndjekur ditën e sotme. Vazhdoni jepni mendimet dhe opinionet tuaja në rrjetet tona sociale, në Instagram dhe në Facebook. Na gjeni emisionin Me Zemër të Hapur. Në të gjitha rrjetet tona sociale bëni dhe denoncimet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studie dhe për të marrë mendimin e specialistëve tan. Njëkohësisht na gjeni në Agjencinë e Lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare Online, të cilët duhet t'i falenderoj edhe publikisht për monitorimin e përditshëm të emisionit ton. Ndërkohë, ditën e nesërme, këtë histori e gjeni edhe në kanalin ton në YouTube, News 24 Albania, klikoni tek emisioni Me Zemër të Hapur dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Bashkë ndajemi këtu për të ritakuar në ditën e vim. Deri atëherë, mirë takofshim.